Të shumë ta kanë qënurimet në rjetet sociale sot në ditën e parë të shkollës, por gjithashtu nuk kanë munguar edhe mesajet e urimit nga liderët shqiptar. Presidenti i vendit Ilir Meta është shprehur se është koha për të kontribuar të gjithë që Shqipëria të mos jetë vendi i shpresave të thyera. Gjithashtu në mesazhin e tij ai është shprehur se shpreson që qeveria dhe Ministria e Arsimit për te propagandës të kenë marrë të gjitha masat për të garantuar një proces normal mësimor, pa pasoja në përkeqësimin e mëtejshëm të situatës vërtet shqetësuese. Por gjithashtu presidenti Meta ka shprehur shqetësimin edhe lidhur me emigrimin e të rinjve, duke u shprehur se ne duhet të dekurajojmë si shoqëri largimin e trurit dhe të forcave të reja më krijuese të shoqërisë, duke u ofruar të rinjve tan më shumë shpresë, alternativa e edukimi dhe puna. Nga ana tjetër, kryeministri i vendit Edi Rama, me anë të një postimi në Facebook, ka uruar nxënësit dhe mësuesit për një vit të mbarë shkollor, pikë së pari me shëndet dhe patjetër edhe me rezultate sa më të mira. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha në postimin e tij, duke uruar nxënësit dhe mësuesit, është shprehur se normaliteti do të rikthehet sërish e ju mund të kapni kohën e humbur me njëri tjetrin, e vetmja gjë që nuk mund të kthehet është jeta. Prandaj lutja ime për të gjithë ju është respektoni masat, ruani veten dhe njëri tjetrin, pasi ditë më të mira na presin. Edhe kryetarja e Lëvizjes Socialiste për Integrim, Monika Kryemadhi, ka bërë një postim në ditën e parë të shkollës, duke bërë kështu edhe një urim për nxënësit dhe mësuesit, dhe gjithashtu shkruan se çdo vit nis një fazë të re rrugëtimi drejt dijes, por jam e bindur se ky do të jetë viti i fundit që familjet shqiptare i nisin fëmijët të edukohen në një sistem arsimor të dëmtuar në palcë.